Unë besoj që SPAK i duhet i japi një përgjigje kësaj çështje dhe natyrshëm duhet që të filloj hetimet duke shoqëruar edhe me kërkesën zyrtare që duhet i dërgoj institucioneve lizbatuese të Shtetit Bashkuar të Amerikës, të cilat kanë arritur në këto konkluzion dhe është e papranueshme që për një shtet partner strategjik të Shqipërisë Sali Berisha është i shpallur personi i përfshirë në korrupsion në nivelit lartë, dhe në Shqipëri, kjo nuk shoqërohet me hetime më të thella,